ne jucat-ne-le-a cu prezența americană, ca și în ritmul prezent, de nu se antreprenare, ca și în vreme fost, duc-i cărcuare de zultarist, ambasada americană, jucat-le-a relațione, păr ce se te evulă în Partidul Democratică, piton de ritmă, o să ieși în ritmă în favor de Partidul Democratică, de zonilor din Bașa. Nu chiar asta spui. Ati cu ca establishment de vie de piton din Pomberișa, ati cu ca establishment de ri, o să anti-establishment, ieși în ritmă în favor de zonilor din Bașa. Pe gândi asta, tu ca nici în vreama asta de americane, dărbite, dar ce n-am nu se duci, tu ca nici de anciorul, dărbite, zi tăm republicul, të gjithë ambasadorët amerikanë, përveç ambasadorit të parë amerikanë, të gjithë janë akuzuar populli se njësoj nga zonë Berisha. Janë akuzuar për dije mesorësi, janë akuzuar për afera seksuale, janë akuzuar për të korruptuar, janë akuzuar për afiliacion me Partitë Socialiste. Të gjithë kanë qenë në antagonizëm disa publik, siç ka qenë për shembull Zoti Withers, disa më pak publik, siç ka qenë Zoti Arvizu, por gjithmonë kanë qenë në armiqësi me Zotin Berisha. Mm-hmm. Asë njëherë, ama Zotin Berisha nuk ishtë sënuar pushteti dhe imuniteti ti nda i drejtit. Skandalet e Zotin Berisha prezente kanë qënë në 33 vite. Që nga piramidat, që nga qatja ti me demokratin blënda partiz, që nga gërdeci, që se njanarit, afera korruptive e pasun, që mështë të rikëthemi, aty ka qënë dhe asin dumani, dhe që sot është drejtuar në fakt dhe vërtet po bën një punë me revolucion. Po aty gjykat prokuror ka qenë në sistem. Madje ka qenë prokuror që ka pasur dosjen e Zotit Berisha, dosjen e çështje tropoja. Mm-hmm. Dhe nuk ka bërë dot gjë ndaj Zotit Berisha. Edhe media, përfshir median tuaj, kanë bërë një betejë të paparë në 10 vite në 12 vite me Zotin Berisha. Me video e kanë ndjerë dhe me ulumtime profesionale aferat e ditë ndryshme, si korupcion me pronat, si dhe aferat korruptive që kanë derivuar në tragedi, si që ajo kërdesi. Ati gjithë nuk i kanë të qëtë Zotin Berisha. Kush ishte faktori i kem e godit i Zotin Berisha? Ishte pikërisht ajo beteja që Zotin Basha ndërmori në nënë sfatë të 2021. Kjo, do të thotë që Zotin Basha është Deus ex machina, lideri perfekt dhe ai që duhet të adhuruar, absolutisht. Ai ka shumë të meta dhe unë jam një nga njerëzit që sot ndihem pak në kontradikt, do me thëmë e vetën, sepse gjatë tyre dy viteve, edhe bashkë ne kemi diskutuar, që unë kam qenë shumë kritik për qasjen e tij, por e vërteta duhet të thëmë, që është ai që ka bërë aktet politike, të cilat më pas kanë hapur shtegun, kanë hapur rrugën, që të goditet Zotin Berisha. Dhe në qëse Zotin Berisha sot është në pikën e ti më të ullët, unë gjykoj se ka shumë faktor, shumë emra, shumë politik, një faktor që edhe media dhe aftësira mediatike që ju nga ofronin edhe. Po mbi të gjitha i që është elementi që ka gatmuar nervin e njërëzve për të reaguar para, për të thënë të vërtetën para pushtetit, pushtetën të konsiderë që në Berisha, është Lulzim Basha, dhe kjo duhet të thënë. Okay. Tani, e ardhë me Lulzim Bashës, është, se të pokryohet një devizë që ne duam të kryojmë një parti jo për të ligjetur karinge kryetarit, po duhet një kryojmë një parti demokratike, kolegjale, e tjera. Shko, rekursi në vetë vete nuk është që është e ligjore. Dhe duhet bëj një abstragim për moment dhe shkëputem pak nga kjo analizë. Vetëm nëse mund të përmbledhë dërësit për efekt të minutajit. Po, dakor. Në vetë vete, unë e kam observuar, e kam vëzhguar shpesh që në Shqipëri kemi një inflacion juristash, ku tani në bje konflikt interesit edhe vetë Zoti Basha që jurist, okay, në politikë. Qëko, juristi në profesion të regon një qka është shoqëri konfliktit, se juristi zgjidh konfliktet. Dhe ta ka një sëmundje profesionale, prasë dhe për Zoti Malibaj, Zoti Kësupi, Zoti Stefa, gjithë vi nga background, pra, nga partit tonë, nga background juridikë. Këta i shikojnë gjithë së mundje profesionale, mundohet të shikojnë gjithë ka në aspektin juridik, në aspektin e letrave. Po politika është shumë substantive të ta qështja ligjore, qështja e letrave. Sot në Amerikë, pra për të abstraguareve me këtë përdoat jatë mesajit, sot në Amerikë ne po shofim se si ka ndryshuar, dhe vetë me aji që nuk ndryshon është ndryshimin në vetë vete, dhe ne duhet të përshtatemi me ndryshimin e botës. Sot e djathën në Amerikë është këpunur plotësisht ana ligjore, madje edhe është edhe një loj antagonizmi me drejtësinë, Zoti Trump. Sot e djathën në Amerikë për prezentohet dhe për përfaqësohet fort,
nga dëshira e madhe për të bërë një shtet të djathtë, e cila ishte në katër emra për momentin. Donald Trump, duaj duaj të gjeroj gjithë të gjoj vitet në ti me Elon Musk, dhe me zëvënd presidenti që është senatori i Ohio, që vinë tashtu nga një program si për marë. J.D. Vance. Kjo e djathtë. Në që se ne duan të shofim gjithë të gjë aspektin juridik, temi në një burokrat dhe në një parti burokratike. Partia djathtë, kush do që do jetë ajo pas vendimit gjukatë në darë, duhet të bëj tjetë antagonistja dhe tjetë e kundër të ata që bëzot i Rama. Kjo bëzot i Rama, është kjo e tashmë në një parti shtetë, pra monitoron a i turizmin, ka a i dhe nuk ka a i me oligarkët e ti, menagjon a i burimet njërzore, unë vëndhimi madhë është a i, që administrata shtetërore dhe lokale. Atëre, e djata duhet rikëthet të parimet që e kundër ta, duhet përfajtojt ajo me biznesin e vogël, me biznesin e mesën, duhet përremtoj jo rritje rrogash, jo rritje pagash, jo rritje pensionesh, po duhet përremtoj bilparat e budjetit të investuara në një mëndës tjilë që të konvertohen në aptira për bërë biznes shqiptarë. Dhe biznesu dhe përmarja është dhe një profesor që bënë disa kurse private, që bënë disa libra dhe e qërës si përmarja, ose një profesionit e lira. Dhe diçka të fundit në që se male ondoj, në fillim të që jemi në sezon pushimesh dhe në shtator këtë politika. Shko, në fakt, në këtë sezon shumë politikanë pjesa dërmuse tyre ka bërë pushime, pa diskutim. Por në duhet gjejmë mundësinë, në mjetë e ka një tojë, për të në që ose politika është meshme problemet të qësojë qyëtarve, një grupë deputetës, dhe u dhe ishish lokal, ku duhet evidentoj tre emra me shtyre, zonjën Merita Bëkiu, deputete Nadja Ullini, dhe drejtusin e zonës Krujës të formatet zonë politikë, të Abasheta, në fakt kam bërë gjatë gjithë verës, në temperatura ekstreme, protesta për të drejten e biznesit të vogën dhe qytetarëve në zonën e Thuman Kashar, në aksin e rritë autostratit që ka blokuar dhe ka prerë jetën ekonomike të ati qytetit, duke prerë lidhjet e rrugës kryesore të re me rrugën dysore këndojnë biznete. Në fakt, politikë është bërë. Basi ne duhet të ndryshojmë konceptin e politikës, në bërë, po ju, është një tes, që basi ne politikë asmo nuk është më akuzat nga politikanë me kostumët shtrejnëta në studio televizive, po basi politika është oferta për qytetarit, i cili, gjykimin tim, është gjithmonë edhe më i ndërgjeshëm, se gjithmonë e më i ndërgjeshëm për të vërtetën dhe për shparit duhet ati dhe shparit shëpër në një. E qërë, cili shumë falemderit që ishe me në knajësit bisedonet. Shumë falemderit, knajësit gjithë. Mirë miqë, do të që më te të shkojmë në publicitet, këthejmë vetëm pas pakë.